Përshëndetje shikues të nderuar, sot është një datë historike për të cilën gjenerata ndër dekada u flijuan. Andaj studia Hapur ekskluzivisht i kushtohet ditës e cila ngriti në këmbë mbar popullin shqiptar, jo për kushtrim si më parë, por për broritje se tani më 17 shkurt po bëhej realitet ideali ynë. Kosova shtet i pavarur dhe sovran. Për të shënuar këtë ditë në mënyrë dinjitoze, në studio kemi presidentin i cili nënshkroi pavarësinë e Republikës së Kosovës, zotëri Fatmir Sejdio. I nderuar, faleminderit që keni ardhur. Faleminderit për ftesë. Po ashtu, në studio kemi edhe gazetaren, njëherësh redaktoren e lajmeve qendrore, Vjet Pavarësi, e cila raportoi 17 shkurtin, si datë ku po vulosej historia e ndërtimit tonë. I nderuar, faleminderit. Faleminderit edhe juve. Para se të fillojmë me bisedën me presidentin Sejdiu, ju ftoj për të rikthyer në momentin historik ku kryeministri i atëhershëm Hashim Thaçi e lexoi deklaratën e pavarësisë. Zoti kryetari i Kuvendit, i nderuari president, të nderuar deputet, të nderuar mysafir, nderuara familje Jashari, të nderuar familje Rugova, faleminderit Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe NATO. Respekt. Tani, me lejoni që duke ndjerë rrahjet e zemrës së të gjyshërve tanë, në veshët tonë, unë me nderin dhe privilegjin më të madh, do ta lexoj deklaratën e pavarësisë së Kosovës. Deklarat për pavarësinë e Kosovës. Të mbledhur në mbledhjet e jashtëzakonshme me 17 shkurt 2008 në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë. Duke ju përgjigjur thirrjes së popullit për të ndërtuar një shoqëri që respekton dinjitetin njerëzor dhe afirmon krenarinë dhe synimet e qytetarëve të saj, të zotuar për të përballur me trashëgimin e dhëmshme të së kaluarës së afërt dhe në frymë të pajtimit dhe të faljes, të përkushtuar ndaj mbrojtjes, promovimit dhe respektimit të diversitetit të popullit tonë, duke reafirmuar dëshirën tonë për të integruar plotësisht në familjen euroatlantike të demokracive, duke vërejtur se Kosova është një rast i veçantë që del nga shpërberja jo konsensuale e Jugosllavisë dhe nuk është presedant për cilën do situatë tjetër. Duke rikujtuar vitet e konfliktit dhe dhunës në Kosovë, që shqetësuan ndërgjegjen e të gjithë popujve të civilizuar. Duke qenë mirënjohës që gjithë botës që ndërhyri me 1999, duke hequr në këtë mënyrë qeverisjen e Beogradit mbi Kosovën, dhe duke vendosur Kosovën nën administrimin e përkohshëm të Kombeve të Bashkuara, duke qenë krenar që Kosova që atëherë ka zhvilluar institucione funksionale shumë etnike të demokracisë që shprehin lirisht vullnetin e qytetarëve tanë. Duke rikujtuar vitet e negociatave të sponsorizuara nga ndërkombëtarët ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës mbi çështjen e statusit tonë të ardhshëm politik, duke shprehur keqardhje që nuk u arrit asnjë rezultat i pranueshëm për të dyja palët përkundër angazhimit të mirëfillt të udhëheqjes kosovare dhe rolit të rëndësishëm ndërkombëtar. Duke rikonfirmuar se rekomandimet e të dërguarit special të Kombeve të Bashkuara presidentit Mahdi Ahtisari të ofrojnë Kosovës një kornizë gjithëpërfshirëse për zhvillimin e saj të ardhshëm, janë në nivell me standardet më të larta evropiane për të drejtat e njerëzit dhe qeverisjen e mirë. Duke qenë të vendosur që të shohim statusin tonë të zgjidhur në mënyrë që të jepet popullit tonë qartësi për të ardhmen dhe të shkohet përtej konflikteve të së kaluarës dhe të realizohet potenciali plot demokratik i shoqërisë sonë. Duke nderuar të gjithë burrat dhe gratë që bën sakrifica të mëdha për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për Kosovën. Ne, udhëheqësit e popullit tonë, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Nderuar president,
Tani na rikthejmë këto emocione në datën e 17 shkurtit. Si president historik, si mund t'i përshkruash dhe të rikthehesh në atë kohë? Po vërtet është pika ma kulmore që kanë mbri shqiptarë, që kanë mbri Kosova në këtë ditë të 17 shkurtit për të ndarë dy epoka tepër të rëndësishme të rrugtimit saj. Para një epokë që ka qenë nevojtjeve dhe punës madhe për liri, deri në sakrificat ma sublime, dhe e dyta është momenti kur kjo do të hyjë me thjesht deklarimin e shtetit pavarur dhe sovran, i bashkëngjitur me vendet e lira demokratike në një etapë të re të zhvillimit, një etapë të sfidave të mëdha. Unë e them gjithmonë si metaforë se gjithë ata që kanë qenë gjallë në këtë kohë dhe nuk i kemi ma, në këtë moment ata praktikisht nuk kanë shkuar me sy qelë në atë botë, sepse ka qenë e kundërta se si po mbetet çështja e Kosovës. Është një moment që unë mendoj ka bashkuar gjithë energjitë dhe gjithë gjeneratat e të gjallëve dhe miqtë e Kosovës në një akt final të tillë, i cili praktikisht jo se vetëm e ka karakterin e vetë historik, por është një thirrje e përhershme në ndërgjegjen e secilit për punë më shumë për Kosovën tonë të dashur. Dua ta potencoj edhe një çështje. 17 shkurti në atë kohë ishte proklamuar se dihej, sidomos nga kryeministri atëhershëm zotri Thaçi, e thoshte se e dim datën e pavarësisë. A ka përkuar kjo datë me atë si çfarë ka thënë, apo ka rastisur? Jo, e kam thënë edhe unë, e ka thënë edhe ai, dhe ne kemi qenë në ekipin më të ngushtë, natyrisht për shkak edhe të pozicioneve që kemi pas, se kemi pas orientimin themelor që do të jetë, diku rreth 2 javë ditë parafërsisht përpara, dhe momenti ka ardhur se është dashur të studiohen shumë aspekte të cilat kanë bënë për një deklarim dhe një moment të suksesshëm, do të thoja, për Kosovën, duke pasur parasysh gjithë rrethanat e mundshme të cilat kanë mund me ndikuar në rrjedhën e shpalljes së pavarësisë së vendit, pra që deputetët e Kosovës apo të asaj kohe të kuvendit kanë miratuar një tekst të tillë, një tekst që ka qenë i përgatitur më herët, dhe të cilin është punuar nga pjesa e njerëzve më përgjegjës të institucioneve të vendit. Prandaj ky moment është një moment që gazetarët në një mënyrë e kanë prognozuar dhe ata vetë. Unë e di se ka qarkulluar vazhdimisht në çdo konferencë për shtyp apo në çdo konferencë që kam marrë pas takimeve që kam pas me burë shtetas të huaj dhe delegacione të ndryshme. Edhe është thonë, e di në një moment kur ka ardhe presidenti Topi, kur është pyet edhe ai se mos keni diçka, thotë, ka qenë një kohë që është folë për vjet, një kohë tjetër që është folë për muaj, një kohë tjetër që është folë për javë, dhe ka ardhur momenti i orëve. Dhe ka qenë pak ditë përpara vërtet. Pra është një moment që është zgjedhur në mënyrën më të mirë të mundshme që të jetë e suksesshme e gjithë rrjedha e mëvonshme, duke pasur parasysh në radhë të parë edhe gëzimin e madh të qytetarëve, atë shpërthim të një gëzimi i cili ka qenë shumë i dinjitetshëm. Ky moment historik dua t'ja kaloj te kolegja Blerta Foniqi, e cila në atë kohë ka raportuar tek Newborni dhe ju keni qenë njëri i parë që keni nënshkruar obeliskun. Po Shqiponia sigurisht tek Newborni shkronja të cilat simbolizonin lindjen e shtetit, pra i tregonin gjithë botës se një shtet i ri kishte lindur në Evropë. Aty ishte pikërisht presidenti Sejdiu, i cili u nënshkrua i pari tek ky obelisk i pavarësisë, dhe pothuajse prej asaj nate qytetarët filluan që ta donin atë obelisk i cili simbolizonte lindjen e shtetit, secili prej qytetarëve, pastaj pas presidentit dhe pas liderëve tjerë, filluan që të hidhnin firmën e tyre në këtë monument, i cili pastaj shërbeu dhe ju ndrua ndoshta edhe mesazhin ndër vite, duke simbolizuar gjithmonë në ngjarje të rëndësishme të cilat kanë ndodhur në Kosovë ose të cilat pritej të ndodhnin. Po, ka qenë një moment vërtet jashtëzakonshëm, me simbolik, pra një bebeje të metal në një konstrukt të mirë artistik që ka bërë Fisniku. Dhe mendoj se ka qenë mesazh jashtëzakonisht i fortë, dhe e di se tash ka depërtuar thjesht me njohuri për te edhe në vende të ndryshme, të rritë shumë bajnë komente të caktuara dhe forma të tjera. Dhe pikërisht ky moment i lindjes së një shteti apo të një kreature të re që ishte thjesht e andëruar prej gjeneratash është pika kulmore po ashtu. Edhe në këtë nivel po e quajmë artistik dhe të mesazheve të forta. Duhet të them diçka paralelisht me këtë, pikërisht me këtë shprehje që përdori Blerta,
është viti 92 zgjedhjet e para presidenciale dhe parlamentare në kohën kur në ndryshninë e madhe të okupimit, megjithatë populli i Kosovës pas referendumit 91-shit doli në thirrje të këtij procesi zgjedhor, pra edhe subjektet politike. Dhe e dini deklaratë Erik Sisby, ka qenë profesor i drejtës ndërkombëtare, jashtëzakonisht i njohur, kryetari i Komitetit Helsinkit për Danimarkën, që ishte vrojtues i zgjedhjeve, dhe në konferencën për shtypa e dha këtë shprehje: unë sot pash linjën e një kombi, në kuptimin linjën e një shteti. Ju në atë kohë keni qenë, dua të rikthehem të protestat e 1 tetorit 97-s. Vjet Pavarësi si lider i atyre protestave e pa të potencuar rëndësinë e pjesëmarrjes suaj në atë kohë kur keni qenë antar i kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe kjo ka influencuar deri të ndërtimi i Kosovës, duke i dhënë zemër studentëve. Si mund të përshkruash ato momente të cilat kanë qenë të vështira për ta quar një ideal përpara? Po esenca është se prej studentëve s'jam ndarë asnjëherë, dhe unë natyrisht kam qenë në udhëheqjen politike, në cilësinë ta zëm të deputetit, atyre zgjedhjeve që ne patëm bërë, dhe pastaj të 98-shit, dhe sekretari i përgjithshëm i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe ajo ka qenë një zë kumbues jashtëzakonisht i thellë, dhe s'ku mund absolutisht të ndahem nga një proces i cili vërtet ishte një mesazh i fuqishëm për bashkësinë ndërkombëtare dhe për gjithë tjerë se çfarë dëshiron Kosova në këtë kohë të ecjes së saj, pra që kishte një barrë jashtëzakonisht madhe mbi supët e saj, atë barrën e dhunës dhe terrorit. Dua të kthehem tek çështja e pikpamjes ndërkombëtare, ku disa po e potencojnë tërheqjen e njohjeve siç njohje. Ky koncept nuk ekzistonte drejta ndërkombëtare. Ku mund të bazohen ata dhe kush do duhet të merrej me këtë përveç Këshillit të Sigurimit, duke e ditur që kryeministri i gjeneratës e kaluar, do të thotë i qeverisës e kaluar, zotri Haradinaj e vuri taksën në raport me këtë, sepse Serbia po lëbonte kundër njohjeve të Kosovës. Kush do duhet ta bënte këtë? Dhe pse po programohet kjo? E para, unë edhe kur kemi shpall pavarësinë, pra në këtë ditë të sotshme, pra tash e 12 vjet, Kosova është një realitet. Pavarësia e saj është e pakthyeshme. Kosova është pranuar nga vendet më të fuqishme të botës, flas të bllokut demokratik. Dhe Kosova është bërë antare e mekanizmave të rëndësishëm ndërkombëtar. Ecja gjithmonë e kam besuar se nuk do të jetë shumë e lehtë, dhe për atë arsye ka edhe pengesa të shumta që bën posaçërisht nga Serbia dhe mbështetësit e saj, duke pas parasysh të posaçërisht punën që bën Federata Ruse dhe shtëngesa e saj, dhe një dam paralel i vogël, megjithëse ata do të janë në Kosovë, janë 5 vende të Bashkimit Evropian që nuk janë këtu. Ato nuk bëjnë propagandë, por është një diçka që reflekton. Por ajo që ju thoni është më tepër në raportet bilaterale të shteteve. Dhe mendoj se Kosova dhe diplomacia e saj, dhe jo vetëm e saj, unë mendoj edhe e miqve të Kosovës, sepse ne kemi nevojë dhe në vazhdimsi mbështetjen e tyre duhet bëjnë një punë edhe më të madhe në kuptim të propagimit të rezultateve të mira që ka rritur Kosova, ani pse ka edhe shumë çështje që duhet të bëheshin më mirë, sepse vetë koha objektivisht sjell vështirësi të shumta. Dhe natyrisht edhe vetë faktori njeri ka një rol të veçantë. Prandaj unë këtë aspekt e them se ne duhet të nxitojmë. Sigurisht se nuk do të shkojnë shpejt, por kjo pjesë më tepër është pjesë e pazareve të natës që Serbia i ka bërë për të bërë një dam në këtë proces të ecjes sonë. Dhe natyrisht ky relacion që ka qenë deri tash me taksën është një goditje anasjeltas, po e quajmë në një mas të reciprocitetit, pra ka natyrën thjesht jo vetëm në çështje ekonomike, por edhe për të sinjalizuar se diçka nuk shkon në rrugën apo në proceset e kapërcimit barrierave në komunikim mes dy vendeve sovrane. Pra Kosova është vend sovran, Serbia është vend sovran, dhe ne dëshirojmë një të ardhme të bashkëpunimit tyre, jo një mënyrë të tensioneve çfarë ajo ka imponuar deri tash. Në atë kohë, GND-ja e rikonfirmoi legitimitetin e pavarësisë së Kosovës. Si shihni Kosovën sot në raport me reciprocitetin, me taksën, me dialogun dhe me temat madhore të cilat mund t'i paraprin Kosovës drejt strukturave euroatlantike, për të cilat edhe presidenti historik zotri Rugova gjithmonë e potenconte këtë? GND-ja është grushti më i fortë dhe mendoj se çdo variant tjetër e mëvonshme që në një formë apo në formë tjetër ka nga njerë temë cënimin e integritetit dhe sovranitetit Kosovës është me përgjegje. Pra Kosova është sovrane dhe e pavarur, ani pse them gjithmonë, sikur dhe vendet e tjera me vështirësi.
por në ecje të mateshme unë mendoj se Kosova vërtet ka nevojë që të shpërthej me kualitet në mekanizmat e rëndësishëm të veprimit të saj të brendshëm në radhë të parë, në një qeverisje më të mirë, në një qeverisje që është e dashur për qytetarët e vendit dhe përmbush nevojat e tyre, dhe pastaj me fushat saktora të jetë madhe përtuese. E mirë e madhe për Kosovën është paralelisht ajo ta quajmë propaganda e madhe që bëjnë këngëtarët dhe sportistët e Kosovës, që janë të mrekullueshëm dhe ka absolutisht është një tip i diplomacisë dhe si të tillë ata natyrisht e kanë bërë jo vetëm zë personal, por kanë bërë një imazh të mirë për vendin tonë. Zotëri President, ku do të shenit vete nëse do të ishit pjesë e qeverisë, po potencoj faktin pasi që jeni jurist. Dhe Ministria e Drejtësisë kemi parë disa herë që udhëhiqet her pas here nga njerëz jo të fushës së denj adekuate për jashtuar profesorin e drejtës Haridin Kuqi. Çfarë do të thotë kjo për ju si president pasi që keni parë procesin historik të vendit? Unë mendoj, ose unë jam natyrisht se nuk kam qenë në këtë pjesë të strukturave të ekzekutivit në këtë natyrë, por mendoj se nga njerë janë bë gabime, flas personalisht për ndonjë emër të vequar, por se militantët politik të partive të caktuara janë edhe udhëheqës të dikastereve të caktuara. Unë mendoj se duhet të dhënë hapësirë ekspertëve, natyrisht edhe në pjesën e aderimit nëse janë të rjeshtuar politikisht në një, apo edhe të pavarur nga njerë si quhen, për të zbraz ta quajmë gjithë energjinë dhe dijen e tyre në fushat përkatëse. Prandaj profesionalizmi në kuptimin më të mirë të mundshëm dhe etika bashkë me ta do të jetë shërbesa më e mirë që mund t'i bëhet një qeverisje në vend. Ne kemi shembuj tek vendet e ndryshme ku njerëzit praktikisht me renome të fushave të caktuara praktikisht janë edhe ekzekutues themi të politikave të përgjithshme globale, natyrisht në dellin profesional ku kanë edhe fushën e tyre në mënyrë më të mirë që mund ta bëjnë. Duke pasur gjithmonë profesionalizmin pavarësisht aderimeve të politikës. Unë mendoj se profesionalizmi është i nevojshëm absolutisht, sepse një njeri që nuk e njeh fushën do të ishte dam edhe për te edhe për vetë strukturën qeverisë të udhëheqë një dikaster, nuk kam ndonjë adresë veçantë. Duke parë se minutat të përshkojnë dhe ju duhet të jeni pjesë e seancës solemne, për fond cili do të ishte mesazhi juaj për të gjithë liderët e vendit, pasi që vendin e presin sfida cilat do të jenë të një epokë tjetër. Kosova është e gjithë, Kosova është amaneti gjeneratave që janë sakrifikuar dhe shkrirë për te, dhe gjithmonë e them, Kosova e donë udhëheqjen e përgjegjshme të secilit që gjendë dhe ka mandatin në krye të institucioneve të saj. Duke ju falendëruar për pjesëmarrjen tuaj në studion tonë që na nderuat me këtë prezencë dhe gjitha këto që ndat në këtë moment historik, ne tani kërkojmë që regjia të lëshojnë historien e kolegës Gëndjana Begolli, e cila i paraprinë datës së 17 shkurtit dhe në vazhdimsi. Faleminderit. Ju faleminderit. Shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Kështu përjetua në RTK shpallja e Kosovës shteti i pavarur e sovran. E nga aty ku shpall Kosova shtet, raportuan kolegët Nohi Bytyqi e Shkumbin Ahmet Gjekaj. Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga salla e kryqëzisë së Kuvendit të Kosovës. Gjithçka që të filloj kjo seancë? Tashmë shumica e deputetëve kanë hyrë në Kuvendin e Kosovës, gjithashtu edhe përfaqësuesit ndërkombëtar, po pritet edhe kryeministri Thaçi dhe gjithashtu edhe presidenti Sejdiu. Nga po i njëjti vend, Bytyqi tregon për emocionet e 17 shkurtit të 2008-s. Raportova për luftën fillimisht e më pas edhe për shpalljen e pavarësisë së shtetit të Kosovës. Nuk ka bekim më të madh për gazetarët, thot Bytyqi. Në atë pjesë ka qenë vendosur familja Reshari, familja Rkova, disa familje emblematike dëshmore, Gjepqosja, Demdemoqi dhe shumë përfaqësues partitë. Po ishte privilegj dhe nder për mua që të raportoja nga kjo ngjarje historike, të cilën e kishim pritur të gjithë me decenit e tëra, kisha emocione. Obelisku që simbolizoi linjën e shtetit të ri u bë ikone pavarësisë së Kosovës kudo në botë.
Nga aty gazetarja Blerta Fonici Kabashi, 10 vjet më herët, raportonte se shteti i ri lindi dhe se nga qasti në qast vinin njohjet nga shtetet mike të Kosovës. Dhe është një atmosferë mjaft emocionuese dhe shumë festive. Sot ajo, 17 shkurtin, e përkufizon si ëndër të jetësuar. Ishte atë moment. Definitivisht, Genta, ka qenë momenti më i rëndësishëm edhe më entuziast, më emocional në jetën time, prej se punoj gazetare dhe nuk besoj se do të përsëritet një moment i tillë, sepse mendoj se kjo do të jetë pjesa më e rëndësishme e historisë së Kosovës. Ndoshta do të ketë edhe ngjarje tjera shumë të mëdha për shtetin tonë, por ajo mbetet kulminantja. Lajmet qendrore. Mbrëmjen e 17 shkurtit, dhoma e lajmeve në RTK e përmbylli me një edicion lajmësh maratonik, i cili ruhet në zyret e arkivit si edicion historik i RTK-s. Për disa ditë me radhë, ishin bërë përgatitjet për program special me ekipe të shumta në terren, për të sjellë tek shikuesi zhvillimet anë kënd Kosovës e botës, për lindjen e shtetit ton, Republikës së Kosovës. Shpallin Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Shpallja e pavarësisë së Kosovës, shtetit më të ri në botë, është brohoritur nga Mia Lapjan. Radio Televizioni Kosovës ka vazhduar programin special për disa ditë me radhë, për të raportuar e komentuar njohjet e para të shtetit të Kosovës. Dihet sigurt që pavarësia e Kosovës do të ndodhë një ditë. Krye redaktori i RTK1, Gjymret Veliu, me 17 shkurt të 2008-s, ishte redaktor i edicionit qendror të lajmeve. Përgjegjësi e punë e madhe të informosh një popull të tërë për ditën më historike të shtetit të tyre. Ja dolëm dhe sot i shohim me krenaria të kronika, thekson ai duke kujtuar atë ditë. Është një vim darse mes dy epokave, epoka para pavarësisë dhe epoka pas pavarësisë. As sa shumë kalojnë ditët, as më tepër mendoj në vetes se sa e rëndësishme ka qenë ajo ditë dhe në një mënyrë duke qenë në një ditë të zënë pune, sa pak e kam ndje atë ditë, tu e ditë që kam jetu në një ditë të rëndësishme edhe kam punu në një ditë të rëndësishme në informim të njerëzve të Kosovës dhe mbar audiencës tonë. RTK ka përgatitur program special për çdo ditëlindje të Kosovës, shtet i pavarur e sovran. Urojmë edhe njëherë kudo që jeni gëzuar pavarësinë e Kosovës. Bashkë mirupafshim. Qeveria e Kosovës ka dërguar agjendën për 17 shkurt dhe RTK ka ekipet e veta gjithandej vendit për të raportuar se si përshënohet kjo festë historike. Edhe ne do të flasim tani me Tuqep sepse në orën 9:10, në orën 8 është bërë ngritja e flamurit nga garda ceremoniale ku intonua himni nga bendi i FSK-s dhe aty morën pjesë krerët e shtetit. Këtë ngjarje ka përcjellur kolegja Artiana Matoshi. Në orën 9:10 janë vendosur kurora lulesh të kompleksi memorial Adem Jashari në Prekaz dhe këtë ngjarje ka përcjellur kolegu Hysni Demaku. Ndërkaq në orën 10:30, zyrtar institucional e qytetar kanë vendosur kurora lulesh tek varri i presidentit Rugova dhe materialin në vazhdim gjatë ditës do ta sjellë kolegi Artiana Matoshi. Në orën 10:40 apo 10:40 do të vendosin kurora lulesh tek varri i veprimtarit Adem Demaçi në Varrezat në Velani, po ashtu këtë ngjarje ka përcjellur kolegja Artiana Matoshi, e cila vazhdimisht është duke raportuar nga vendi i ngjarjes. Në orën 11 tani do të jetë edhe seanca solemne ku RTK do ta transmetoj, atje është kolegja Valmira Saraçi. Shikues të nderuar, se përket të tërë agjendës në orën 12 në forcën e sigurisë të trupave të FSK-s do të drejtohet me një fjalë rasti kryeparlamentarja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti në kazermën Adem Jashari, atje është kolegja Johana Zhitia. Ndërkaq në orën 18 do të bëhet pritja shtetërore për 12 vjetorin e pavarësisë në patronatin e presidentit të Republikës së Kosovës Hashim Thaçi,
të pranishëm janë krerë shtetëror dhe atje të ftuarve dhe do t'u drejtohet të pranishmeve vendore ndërkombëtar presidenti Thaçi në katedralen Shën Nën Tereza. Atje kemi kolegun nga trashitje dhe ne tani do të rikthehemi në studio me kolegën Blerta Foniqi, e cila në atë kohë ka përcjellur, siç e potencuam edhe më herët, çështjen e pavarësisë së Kosovës, datën historike. Blert, si mund t'i përshkruash emocionet pasi që ne pamë edhe një kronikë të përgatitur dhe ju keni qenë pjesë e asaj dite? Shqipon sigurisht e pam edhe nga kronika e përgatitur nga kolegja Gentiana. Ato ditë në fakt gjithandej flitej vetëm për datën e shpalljes së pavarësisë. Dihej se ky moment shumë i rëndësishëm i historisë së re të Kosovës po afrohej, por ende nuk ishte zbuluar se cila do të ishte data e shpalljes së pavarësisë së Kosovës dhe natyrisht ky moment erdhi, ishte ora 15:49, dita e diel, data 17 shkurt e vitit 2008, kur shpallja e pavarësisë së Kosovës, pra pavarësia dhe mbetësia e pavarësisë u bë realitet. Edhe ne brenda institucionit tonë në RTK, natyrisht i kemi dhënë rëndësi të madhe një momenti kaq historik dhe kaq të veçantë për popullin tonë në këtë histori të re të popullit. Kemi pasur ekipe gjithandej, kemi përcjellur qysh prej orëve të hershme të mëngjesit deri në orët e vona të natës, sepse në të gjitha sheshët e Kosovës, jo vetëm në Prishtinë, por dhe në gjitha qytetet tjera, kishte një atmosferë shumë festive, gjithandej festohej për këtë moment historik i cili ishte pritur për vite të tëra, me dekada të tëra dhe gjenerata të tëra, dhe më në fund kishte lindur shteti i Kosovës, ishte bërë realitet. E përmendëm edhe më herët, në mbrëmje u zbulua dhe obelisku Newborn, obelisku i cili simbolizon të lindjen e shtetit, lindjen e një shteti të ri të botës, dhe këto shkronja shumë shpejt u bën të dashura për qytetarët dhe madje u shpërndan gjithanë i botës, po i shohim tani edhe pamjet në ato momente, unë isha aty pikërisht tani para 12 vitesh. Po me të vërtet ishte një moment shumë emocionues dhe kam pas fatin ndoshta që t'jem pjesë e kësaj ngjarje të rëndësishme historike, sepse ngjarjet historike nuk ka shpesh dhe nuk përsëriten shumë shpesh. Pra janë disa momente që mbesin në histori për tërë jetën dhe sigurisht se jam shumë e lumtur që kam qenë pjesë e kësaj ngjarje ku pastaj aty sigurisht shihet edhe presidenti Sejdiu, kryeministri i atëhershëm Thaçi dhe shumë qytetarë të cilët u afruan për ta hedhur në shkrimin e tyre në këto shkronja që simbolizonin pavarësinë në Kosovës, lindjen e shtetit edhe vetë fjala e tyre i porsalinduri. Pra ishte... Do besoj që e ke vënë edhe ti. Po sigurisht, sepse gjithë qytetarët afroheshin që të lenin firmën në këtë monument historik, i cili ndër vite pastaj ka ndryshuar edhe ngjyrën edhe pamjen, varësisht për ngjarjeve të cilat e kanë përcjellur Kosovën, ngjarjeve të ndryshme. Si vjet, me sa kemi parë, Newborni po e simbolizon dhunën ndaj njerëzve dhe ndaj grave, me sa kuptova, në gjitha vendet e botës. Dua të rikthehem, pasi që është ditë historike, është datë zyrtare dhe po të drejtohem zyrtarisht zonja Foniqi Kabashi. Çfarë ka përcjellur Kosovën në këto vite, pasi që ju jeni pothuajse edhe protagoniste këtyre çështjeve në aspektin e gazetarisë, dua të ndërlidhem sepse keni përcjellur në vazhdimsi ngjarje të rëndësishme, pa përjashtuar ato sociale, por sidomos këto të aspektit politik dhe ndërkombëtar. Po Shqiponia, në fakt, menjëherë pas shpalljes së pavarësisë, filluan njohjet e para, ishte Kosta Rika dhe Afganistani ndër shtetet e para që njohin Kosovën, për të vazhduar pastaj me shtetet fuqishme të botës si SBA, Gjermania, Franca, Britania e Madhe, si sigurisht Shqipëria edhe shtetet e tjera, dhe këto vitet e para pas shpalljes së pavarësisë sigurisht se ishin shumë entuziaste për të gjithë qytetarët, ndërkohë që Serbia në anën tjetër nuk po pajtohej ende me pavarësinë e Kosovës, gjë që nuk e bën as sot. Ata sigurisht e përmendëm edhe më herët në studio, vazhduan ta mohojnë pavarësinë e Kosovës dhe vazhdimisht vazhduan me fushata të egra kundër pavarësisë dhe shtetësisë së Kosovës. Atja madje kërkuan nga Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë në vitin 2010 që ta jepte mendimin e tyre, t'i përgjigjej pra kërkesës së Serbisë, nëse shpallja e pavarësisë së Kosovës, siç e kishin shkruar ata nga institucionet e përkohshme të veçeverisë, ishte bërë në përputhje të plot me të drejtën ndërkombëtare dhe pikërisht
Sigurisht ky ishte momenti kur pavarësia e Kosovës u fuqizua dhe më shumë, kur kjo gjykatë e drejtësisë ndërkombëtare dha fjalën e saj nga gjykatësi i cili ishte kryesuesi i saj Owada, i cili tha se pavarësia e Kosovës ishte shpallur në përputhje të plotë me të drejtën ndërkombëtare. Por sigurisht Serbia edhe pas kësaj dhe akoma edhe sot vazhdon të mos e pranojë pavarësinë e Kosovës dhe ta mohoj këtë ngjarje shumë të rëndësishme e cila ka ndodhur në Kosovë. Kemi parë bisedime teknike me Serbinë. Ku është Kosova sot dhe si shihni dialogun me Serbinë në aspektin politik? Shqipon bisedimet teknike pra ka nisur në vitin 2011 ndërmjet dy delegacioneve ati të Kosovës dhe ati të Serbisë. Si fillim dihet se këto bisedime filluan si teknike, por më vonë ndryshuan edhe trajt duke u bërë një farforme dhe politike dhe gjatë këtyre viteve prej vitit 2011 deri tani Kosova dhe Serbia i kanë nënshkruar 33 marrëveshje, mirë po dihet fare mirë se Serbia në të shumtën e rasteve nuk i ka zbatuar këto marrëveshje, ndonse i ka nënshkruar vetë. Pra kanë vazhduar këto bisedime teknike njëherë në Bruksel në ndërmjetësimin e baroneshës Ashton, pastaj edhe të Mogherinit, ndërkaq tani ka ardhur momenti si duket i përfshirjes më të madhe, i një ripërfshirje më të madhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I kemi rastin e emisarit special Grenell, dhe po duket se Bashkimi Evropian në një farforme pak ndoshta është larguar por një farforme nuk po shihet karshi Shteteve të Bashkuara të Amerikës me peshën e njëjtë sa e kishte në bisedimet e kaluara. Dua ta potencoj faktin e çështjeve të marrëveshjeve të cilat janë nënshkruar mes Kosovës dhe Serbisë. Ju i tha 33 ashtu siç janë, por nuk janë zbatuar dhe për këtë qeveria Haradinaj pati vend taksën që të ndërpritej dialogu derisa nuk ka reciprocitet mes Kosovës dhe Serbisë, dhe si do duhet të shihej ky reciprociteti i ardhshëm, dhe a besoni që do të ndodhë një reciprocitet pasi që e njohim mirë diskursin dhe qëllimin e Serbisë? Në fakt, si që ka thënë kryeministri Haradinaj, taksa u vendosë ndaj produkteve serbe dhe bosnjake, taksa 100% për shkak të fushatës vazhdueshme agresive të Serbisë kundër Kosovës, sidomos ishte momenti i fundit para vendosjes së taksës kur Serbia bëri një fushatë shumë të fuqishme lobuese kundër Kosovës, kundër pranimit të Kosovës në organizatën më të madhe të policisë në Interpol. Prandaj qeveria atëhershme u detyrua që ti vëj taks 100% produkteve serbe e bosnjake. Ndërkohë tani kemi një momentum të ri, kemi edhe një qeverisje tjetër të re në Kosovë, për herë të parë lëvizja vetëvendosje është në qeverisje dhe ky përvjetor pra po shënohet për herë të parë me Kurtin si kryeministër. Në anën tjetër, bashkia ndërkombëtare dhe sidomos emisari Grenell vazhdimisht po i bën thirrje që ta tërheqë taksën 100% të cilën e kishte vendosur qeveria e mëhershme. Mirë po, zoti Kurti ka deklaruar se taksën do ta zëvendësoj me reciprocitet, gjë që nuk po pajtohet opozita, pra kryeministri i deritashëm Haradinaj po kërkon vazhdimisht nga Kurti që të mos e tërheqë taksën. Ndërkohë mbetet të shihet se çfarë vendimi do të marrë kryeministri i ri Kurti, duke pasur parasysh se emisari special amerikan Grenell vazhdimisht po i bën thirrje që ta tërheqë taksën pa e zëvendësuar atë fare me reciprocitet. Pasi që jemi në minutat e fundit, më duhet i përmbledh 3 ose 4 pyetje në një, duke e ditur se minutat kanë shumë rëndësi pasi që e pritet të fillojë edhe seanca stolemje në Kuvendit të Kosovës. Ende është e hapur plaga e të zhdukurve, ende ka njerëz nga masakrat cilat janë edhe në territorin e Serbisë, e të cilat ende nuk është dhënë lokacioni, pavarësisht që zyrtarët të Serbisë kanë potencuar se gjenden andej disa nga ata në kundërshtarët të regjimit Miloševićit. Është faza finale e dialogut, e potencove marrëveshja Grenell, është ushtria dhe taksa. Si mund të përmbledhësh në një minutë të fundit të gjitha këto në një analizë të vetme, në të gjitha raportimet dhe detajet cilat dhe si redaktore lajmeve qendrore e ke për obligim që të kemi një korektësi? Sigurisht Shqiponia pas shpalljes së pavarësisë, natyrisht krijimi i ushtrisë së shtetit është konsideruar momenti më i rëndësishëm i Kosovës. Pra Kosova në vitin 2018, në fund vitit 2018 u bë me ushtrinë e saj,
FSK-s ju ndrua mandati nga forcat sigurisë në ushtrisë të Kosovës, por nuk ju ndrua emri. Sigurisht se lista serbe dhe serbët nuk morën pjesë në seancën e cila u votua me një shumicë shumë të madhe të votave të deputetëve të Kuvendit të Kosovës, duke pasur parasysh edhe gjithmonë qëndrimet e tyre kundër Kosovës dhe kundër çdo gjëje që ndodh në Kosovë. Ka pasur gjatë këtyre viteve të pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës momente shumë të ndryshme dhe ka pasur ngjarje të ndryshme të cilat e kanë përcjellur Kosovën, por ajo që ende mbetet e pasgjidhur dhe ende qytetarët e presin sigurisht se është tema shumë e përfolur në 10 vitet e fundit, të paktën liberalizimi i vizave, për shkak se qytetarët tanë janë të vetmit në këtë rajon të cilët kanë mbetur të izoluar, pavarësisht se Bashkimi Evropian na kujtohet fare mirë se i kishte qitur sikush demarkacionin, natyrisht edhe luftimin e krimit e korrupsionit, gjë që do të vazhdonte në vazhdimsi të luftojë, po sidomos çështjen e demarkacionit sa për të plotësuar sikush për të ndodhur liberalizimi i vizave. Jemi dëshmitar se demarkacioni ka kaluar në një seancë të Kuvendit të Kosovës për liberalizimin, nuk ka ndodhur ende. Pra janë disa tema të cilat në fakt kanë mbetur ende pa u zgjidhur, për të cilat unë mendoj se ne i meritojmë si qytetarë dhe të cilat duhet të ndodhin sa më shpejt. Pastaj janë edhe temat e tjera, natyrisht se tema e të zhdukurve është një plagë shumë e hapur për Kosovën, por edhe për njerëz të cilët i kanë të paktën edhe 1600 persona ende figurojnë të zhdukur. Kjo temë asnjëherë nuk është diskutuar në bisedimet me Serbinë, ndonse familjarët kanë bërë thirrje disa herë që kjo temë të përfshihet në ato tryeza bisedimi. Edhe kësaj radhe tash së fundi thirrjet e nënave ju kanë bërë thirrje edhe kryeministrit të ri Albin Kurti që t'i përfshijë në negociata në këtë temë edhe dy përfaqësuese të nënave. Pastaj ishte rasti edhe i masakrave të cilat e kanë sensibilizuar botën ndërkombëtare në atë kohë për tmerrin që po ndodhte në Kosovë, por edhe gjatë vitit që lan pas Serbia edhe këto masakra tentojnë një farforme që t'i mohoj duke i quajtur trillim. Pikrisht në përvjetorin e fundit në Reçak edhe një herë erdhi ambasadori Walker, i cili edhe në atë kohë kishte sensibilizuar botën ndërkombëtare për tmerrin që po ndodhte aty dhe edhe një herë e tha fjalën e tij se ajo që kishte ndodhur në Reçak nuk ishte trillim, por trillim ishin ato çfarë i thoshte Serbia karshi këtyre masakrave dhe këtyre tmerrave që i kishte shkaktuar në Kosovë. Pra ka tema të ndryshme Shqiponia, por këto janë disa nga të cilat kanë mbetur dhe të cilat e kanë përcjellur Kosovën. Sigurisht ngjarje të mira janë nga aspekti kulturor, vazhdimisht kemi përmendur vajzat të cilat po e zrisin në fytyrën Kosovës dhe një farforme po luajnë një diplomaci shumë të rëndësishme, siç janë Rita Ora, Dua Lipa, pastaj njerëzit nga sporti, dhe ka shumë njerëz të Kosovës të cilët fatmirësisht janë shumë punëtor dhe po na bëjnë krenar çdo ditë më shumë. Vjet, falenderoj për kohën, për gjitha këto, ne do të kishim biseduar edhe me gjerë për shumë çështje të tjera me të cilat ju i keni përcjellur në vazhdimsi, por pasi që jemi në minutat e fundit, më duhet që të falenderoj për gjitha këto. Faleminderit edhe juve, Shqiponia, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë, shikues e dashur, duke ju uruar që 12 vjetori i pavarësisë së Kosovës ta gjejë Kosovën në vazhdimsi në rrethona të tjera, të jetë në strukturat euroatlantike, që të kemi liberalizim, zhvillim ekonomik dhe një rini të punësuar. Ne ju lëm në programin e vazhdim të Radio Televizionit të Kosovës. Faleminderit.